Og du kom så lidt i dobbelt, du kom så lidt i gavet. I min proces på gulvet. I proces, så proces. Det er bimme fase, så gennem sig der para të cilat. Ke premtim pambajt u kom të gjithë. Po pse qesh? E premtim pambajt u kom të gjithë. Apo si jam bërë dhe shumë për të futur brënda ta një aty? Jam bërë shumë për të futur brënda. Keni material. Dhe e da një mosu. Kaloni ju javën tjetër për këmën që ne... Mosu jo këndo kapër. Që ne jep një kopshën botanik. Do të kemi pronën që të dojmë prokurim bi pro. Që që i vëkëmëja javën tjetër në kalion kopshën botanik dhe ne për një muaj fillon. Por dhe këtë të dhe, dhe qeveris prapë... Jo. Së është premtime, premtime. Premtove kopshën botanik që do ma javësh javën tjetër është në proces. Dhe ne për një muaj fillon punë. Burash. Për një muaj fillon punë. Dhe ka përdojnë shumë burë. Po, shumë burë. Edhe i Gjermani punoj mirë, a i në fakt në vonoj shumë. Gjë i super kërkuar dhe të jartë. U bë motë tani, e lëmë Gjermanë dhe gjitha. E u tonë? Jo, në e shodhe më të punë, po në mori, në mori energi. Pa, në ka një ke premtim pambajtë, u këtë në të gjitë. Po, pëse qeshë? E premtim pambajtë, u këtë në të gjitë.